iPhone-i unë mid-range, një smartphone me kamera 200 megapiksel, karikim 120W dhe ekran 120Hz, unë e kam vështirë ta quaj të tillë, kështu që në vazhdim do i referohem vetëm si Redmi Note 12 Pro Plus 5G, një smartphone të cilin ne e morëm më njëherë pas prezantimit në Afin pak ditë më parë dhe që jemi gati ta zbulojmë për ndjekësit e Geekru. Ky është versioni më premium nga 4 modelet e prezentuara dhe si e tillë meriton edhe një xham në pjesën e pasme, shumë mirë lidhur me kornizat dhe që në fakt i jep një shtëlqim të veçantë. Por nga ana tjetër, xhami e bën të domosdoshme kasën, që gjendet në kuti pasi në fakt është pak i rrëshqitshëm. Ekrani AMOLED i këtij modeli është 6.67 inç, ka një refresh rate për 120 Hz dhe ofron mbrojtje të fuqishme fal Gorilla Glass 5. Përveç këtyre, Redmi Note 12 Pro Plus suporton gjithashtu Dolby Vision dhe Atmos për qetësi maksimale, figure dhe zëri. Tani do të flasim pak për kamerat me më kryesore për tyre prej 200 megapikseli, e cila përdor një sensor të Samsung. Kjo është shoqëruar nga kamera ultra wide prej 8 megapikseli dhe ajo makro prej 2 megapikseli. Dhe rezultatet janë tepër qetësore, sidomos kur mendon se ky është një model i kategorisë së mesme. Ka shumë qartësi, ngjyra të ndezura dhe detaje të dukshme. Sipas mendimit tim, kontrasti duket pak më i fortë se normale. Megjithatë, këtu më duhet vlerësimi juaj me një koment më poshtë. Nga ana tjetër, lentja e zoomit 2 herë duket se humb detajet e fotos, ndërsa ajo 200 megapiksel shton shumë cilësinë, por kujdes, fotot do të zënë shumë hapësirë. Për sa i përket videove, kamera kryesore arrin të xhiroj deri në 4K me 30 frames per second me detaje fantastike dhe ngjyra shumë natyrale. Ndërsa për ju që shpenzoni kohë të gjata duke luajtur, Redmi Note 12 Pro Plus është një super zgjidhje pasi jo vetëm që ka cilësitë e lartë figure dhe audio, por fuqizohet nga Dimensity 1080 nga MediaTek dhe ka një bateri prej 5000 mAh e cila karikohet nga 0 deri në 100% brenda 30 minutave fal karikuesit 120W, që duhet thënë gjendet gjithashtu në futi. Të tjera shërbime përfshin RAM 8 GB ose 12 GB, memorie 256 GB, fingerprint sensor të montuar në butonin anësor, një headphone jack dhe sigurisht software Android 12 të bazuar në MIUI 14. Ky pra është Redmi Note 12 Pro Plus 5G, një model i cili në Shqipëri pritet të vi pak më vonë, pasi lista me 5 produktet e para të kësaj serie përfshin vetëm këto që shihni në ekran dhe që nga ky moment gjenden zyrtarisht në shitësit zyrtar në Shqipëri.